Laguna e Vainit është një parajsë për studiuesit e zogjve. Aty janë regjistruar rreth 196 lloje të ndryshme dhe zona është mbrojtur me ligj që në vitin 1940, thot përgjigjësja për lagunën Besiona Simoni. Kjo lagun, që me 7 korrik të vitit 1940, është padhur zona e parë mbrojtur në Shqipëri. Dhe që nga jo kohë deri tani, ajo gëzon statusin e rezervat natur i menaxhuar i kategorisë 4. Në fakt, shumëllojshmëria e habitateve dhe karakteristikat natyrore që ka kjo lagun, ka bërë që të jetë një zonë e rëndësishme për shpendët. Vlerat e saj ornitologjike, pa diskutim, kanë bërë të mundur që këtu të kemi disa lloje dhe specie të biodiversitetit. Zonja Simoni thot se vitin e kaluar laguna u vizitua nga 30.000 turistë, 1/5 më shumë se vitin e mëparshëm. Shumë prej tyre vinë edhe gjatë dimrit për të vëzhguar zogjt. You can bike here, you can drive by car, you can walk. Mund të vini këtu me biçikletë, mund të vini me makinë. Pash edhe se mund të ngresh një tent këtu dhe ka shumë restorante dhe nuk ka ngarkesë. Thot turisti nga Holanda, Walter Simba. But not very busy. Por studiuesit thonë se popullata e zogjve shtektar të lagunës së Vainit është e rrezikuar. Rreth 22.000 zogj shtektar u regjistruan këtu në vitin 2018, por ky numër ra në 10.400 në vitin 2024, sipas të dhënave të Shoqatës Ornitologjike të Shqipërisë. Një ndër shkaqet e mundshme është urbanizimi. Me gjithë vlerat që kanë, ato ndjehen të kërcënuara dhe ne besojmë që kërcënimi kryesor në gjithë këto vitet e fundit, e sidomos pas vitit 90, është urbanizimi në rritje pranë tyre dhe presionet që vinë prej urbanizimit që lidhen me shumë faktor tjerë, shqetësimin, ndotjen, gjuhëtinë e palishme e të tjera tjera. Një situatë ngjashme është edhe në lagunën e Divjakës dhe Karavastas, rreth 130 km në jug të Vainit. Kjo lagunë është e mirënjohur për flamingot dhe pelikanët, por edhe këtu po bien popullatat e tyre. Në vitin 2018 ishin 26.165, por në vitin 2024 ishin vetëm 24.523, sipas të dhënave të Shoqatës Ornitologjike. Kjo organizat ka shqetësimin se mund të ketë ndikim edhe ndryshimi klimatik. Nuk është se ka raporte të detajuar të studimit të ndryshimit të klimës tek shpendët ujor që ne monitorojmë më së shumti gjatë periudhës së dimrit. Por ta merr mendje që një ndikim i vogël vjen prej saj sepse me ngrohjen e klimës, përgjithsisht me rritjen e temperaturave, shpendët nuk kanë nevojë shpendët shtrektar nuk kanë nevojë të zhvendosen më në jug sepse mund të gjejnë rezervat ushqimore më në veri. Zoti Bino dëshiron të shohë studime për efektin e ndryshimeve klimatike tek zogjtë e kësaj zone. Turizmi është gjithashtu një tjetër shqetësim, thot biologja Ledi Selgjegaj. Ajo i bën thirrje qeverisë që të mendojë më mirë për nivelet e turizmit që mund të përballojë kjo parajsë natyrore. The negative part could be also like the massive tourism which could affect. Turizmi masiv do të ishte negativ dhe mund të prekte popullatat e zogjve. Për shembull, nëse kemi këtu ndërtime të shumta infrastrukturë në këto zona, atëherë kemi degradim të habitatit dhe shqetësimin e specieve të pranishme. Pra duhet vendosim me kujdes se çfarë lloji turizmi duhet të bëjmë në këto zona dhe të mos bëjmë turizëm masiv apo agresiv, thot zonja Selgjegaj.